Mira besimtar musliman festuan sot në Tiranë Kurban Bajramin, një nga ditët më të rëndësishme të fesë së tyre. Ata u falën në shëtitorin më të madhe të kryeqytetit pranë Parkut Rinia, ashtu siç është bërë rregull tashmë prej disa vitesh nga mungesa objekteve më të gjera të kultit. Kryetari i komunitetit musliman Selim Muça uroi besimtarët për këtë festë duke u kërkuar që të nderojnë njëri tjetrin dhe të mbrojnë dhe të mbështesin më të varfrit. Të falenderojmë Zotin e madhruar, Zotin e lartësuar, që na mundësoi, që na dha jetë, të falem sot namazin e Kurban Bajramit në këtë ditë të bukur, në këtë vend të bukur. Unë ja uroj me gjithë shpirt, ja uroj me gjithë zemër festën e Kurban Bajramit dhe ju uroj që të gjithë inshallahu do keni mundësi të bëni kurban dhe të nderoni familjen tuaj në ushqimin e kurbanit, vëllezërit tuaj, tatët tuaj dhe të tjerët që kanë nevojë për mish kurbani. Oratorët teolog shpjeguan me fjalime të detajuara rëndësinë dhe kuptimin e Kurban Bajramit për fenë muslimane dhe të mirën e kombit në tërësi para një pjesëmarrje shumë të gjerë të besimtarëve në shëtitore. Kurban Bajrami është dita, është momenti, është koha kur ne shprehim kaq njerëzisht, kaq dashamirësisht, kaq paqësisht vetdijen tonë muslimane. Shprehim gjallërinë, vitalitetin ton të qendrit elhamdulillah shqiptar, vetdijen ton kombëtare. Teologu Ylli Gura, duke cituar vargje nga libri i shenjtë, u bëri thirrje besimtarëve që të qëndrojnë të bashkuar rreth besimit të tyre dhe rreth interesave të larta të kombit të tyre. Por kurse asnjëherë, në asnjë vend, në asnjë epokë, në asnjë shekull, la tafarraku, mos u ndani, mos të ndahemi, mos u ndani nga Zoti, mos ndahi nga profetët, mos ndahi nga besimi, mos ndahi nga përkushtimi, mos ndahi nga shërbimi ndaj Zotit fesë, kombit dhot, familjes dhe vetvetes. Pas faljeve në sheshin Skënderbej dhe në sheshin e Namazgjaz, vit pas viti, besimtarët po i zhvillojnë ceremonitë e tyre fetare në krye të shëtitore të dëshmorë të kombit. Prej shumë vitesh atyre u është premtuar një xhami e re pranë qendrës së kryeqytetit, sepse xhamia e Etembeut është tashmë simbolike nga përmasa dhe xhamitë e tjera në përlagje janë të pamjaftueshme për besimtarët që poshtohen, shumica prej cilëve djemë dhe vajza të reja. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.